Në moshën 42 vjeçare, Simon kishte një karrierë tepër të suksesshme, por pa familje. Ai shqetësohej se agjencitë e birësimit nuk do ta lini të bëjë prindi vetëm, por një ditë dikush la një shport me një vajzë në pragun e shtëpisë së tij dhe ai vendosi ta rrisë atë. Vite më vonë, nëna e vajzës u shfaq dhe Simon nuk mund ta besonte se kush ishte ajo. Simon Reed ishte një punëtor i fiksuar nga Santa Barbara, Kaliforni. Ai ndërtoi kompaninë e tij të teknologjisë nga e para dhe ajo u bë një nga më të njohurat në vend. Megjithatë, ai shpejt e kuptoi se ishte kaq i fokusuar në një karrierë dhe nuk kishte kohë për t'u takuar dhe për të përjetuar gëzimet e tjera të jetës. Në fillim nuk kishte shumë rëndësi, por papritmas, pasi mbushi 42 vjeç, ishte gjithçka për të cilën ai mund të mendonte. Simon mendoi se kjo ndodh gjatë gjithë kohës. Njerëzit mendojnë se jeta e tyre ka marrë fund, sapo të mbushin një farmoshe, dhe është normale të shqetësohesh për këtë, por ke shumë kohë. Dr. Levi, terapisti i tij, e këshilloi kur Simon zbuloi shqetësimin e tij. E thoni sikur është kaq e lehtë të gjesh dikë. Simon u ankua. Nuk është e lehtë dhe nuk mund ta detyrosh, por kur është koha, personi vjen. Është po aq e natyrshme sa rreshjet. Më kujto, kush është e dashura jote e fundit? Lidia. Nuk e kam parë prej muajsh. Ne dukeshim kaq të duhurit për njëri tjetrin në letër. Të dy profesionistë të formuar, por në fund nuk funksionoi. Simoni u shpreh. Pikërisht, e detyrove një marrëdhënie me dikë që menduat se do të ishte pajtueshme. Kjo është ajo që po të them, Simon. Mund të kërkoni në mënyrë aktive marrëdhënie, por ato duhet të rrjedhë natyrshëm, përndryshe nuk do të funksionojë. Dr. Levi vazhdoi. Simoni dinte që doktori kishte të drejtë, por pritja ishte e vështirë për një njeri ambicios si ai. Ai mendoi për këtë çështje ndërsa po udhëtonte për në shtëpi. Pasi parkoi para shtëpisë së tij, ai shkoi drejt derës dhe vuri re një shport. Papritmas, një foshnjë filloi të qante. Dikush lan fëmijë në pragun tim? Ai mendoi në mënyrë të pabesueshme. Simoni kapi shportën dhe filloi të përkëdhelte foshnjën. Ajo e shikoi atë me sy të përlotur dhe lëvizi duart e saj të vogla, duke u lutur që ta menin. Kështu që ai e mori shportën brenda dhe mori fëmijën në krah. Çuditërisht foshnja u qetësua dhe pa kuptim, Simoni ra në dashuri në atë sekond. Por ai e dinte se duhet të telefononte autoritetet. Vajza ishte rreth 2 muajshe. Ajo mund të birsohej shpejt nga shumë çifte në pritje dhe të jetonte një jetë lumtur. Po mendonte nëse do t'i jepnin një burri të vetëm të dhënë pas punës? Duke e pamundur, por Simoni duhet të përpiqej. Ai thirri një linjë emergjente dhe një orë më vonë, disa oficerë erdhën në shtëpinë e tij me një punonjëse sociale, Barbara. "Më falni, zonjë, a ka ndonjë shans që të mund të adoptoj un fëmijë?" "A je i martuar?" Barbara e pyeti. Kur Simon tha se ishte beqar, ajo vrenjos. "Nuk e di, zoti Reed, mund të jetë shumë e vështirë." "Por ky foshnjë u la në verandën time që duhet të jetë një shenjë drejt, po sikur prindërit e saj të lindjes të kthehen." "E di se kush mund ta ketë lënë këtë fëmijë këtu, zoti Reed?" një nga oficerët e pyeti kur dëgjoi bisedën e tyre. "Nuk e kam idenë, por thjesht kam këtë ndjenjë që ky foshnjë duhet të qëndrojë me mua. Të lutem, Barbara, nuk ka asnjë mundësi." Simon ju lut punojse sociale. "Në rregull, zoti Reed, nuk mund të premtoj asgjë, por do të ndihmoj sapo këta oficer të pastrojnë historinë. Nëse askush nuk kthehet për këtë foshnjë, do të filloj procesin zyrtar." Barbara pranoi. Simoni e falenderoi shumë për gjithçka. Ajo e mori vajzën me vete, pasi fëmia duhet të qëndronte me një familje të certifikuar kujdestare përpara se të vendosej përgjithmonë. Disa muaj më vonë, Simon u bë prindi i saj birësues zyrtar kundër të gjitha shanseve. Barbara e ndihmoi, megjithëse disa familje të tjera e donin fëmijën. Vajza tani përkiste atij dhe Simoni ishte i vendosur të ishte babai më i mirë në botë. Tani ai duhet të zgjidhte një emër për fëmijën dhe Simon zgjodhi John. Ai nuk ishte veçanërisht fetar, por John ishte si një dhuratë që era nga parajsa pikërisht në pragun e tij. Duke kërkuar në internet për ide, ai zbuloi se John nënkuptonte dhuratën e një perëndie të mëshirshme që dukej e përshtatshme për të. Sapo të gjitha dokumentet e saj ishin gati, Simon filloi jetën si baba, pa kthim pas. 12 vite më pas, Simon sërish falenderonte Zotin për shansin e dytë që i dha për të rritur Johnin. Megjithëse ajo po arrinte vitet e tmerrshme të adoleshencës që çdo prind i trembet, por ai kishte qenë një baba i hapur. Dima e vetme për të cilën Simon kishte nevojë ishin punët e shtëpisë
dhe zonja Gonzales e ndimon të ndonjëherë. Problemi vetëm i Simonit ishin pyetjet e së bijes për nënën e saj. Ai kur nuk dinte se çfarë të thoshte në fillim, por kur John mbushi 10 vjeç, ai më në fund zbuloi se ajo ishte bjursuar dhe i tha se ai saktësisht se si e gjeti. Ajo e mori mirë, meqenëse Simon mundi të shinte që ajo do të ishte gjithmonë kurioze për nënën e saj. Më fal që nuk kam më shumë informacion, John. Do të doja atë të jepja më shumë përgjigje, por nuk e dim sepse birësimi jot nuk ishte i zakonshëm. Shumicën e herve prindërit birësues takohen me nënën e lindjes, u përpoq të shpjegonte butësisht. E di, babi, isha thjesht kurioze. Mbase kur të rritem, ajo do të më gjej, John tha. Një të shtunë të rastësishme, Simon po vishej kur dëgjoi zilen e derës që binte. Zonja Gonzales ju përgjigj derës dhe thiri poshtë. Kush mund të ishte sot? Simon ju çuditë ndërsa zbriste dhe ecte drejt derës së tij të përparme. Për abin e ti të jashtëzakonshme, Lidia ishte atje. Përshëndetje, Simon, tha ajo butësisht nga jashtë. Ajo kishte një buzëqeshje të sjellshme por nervoze në fytyrë. Lidia, wow, përshëndetje, u bën vite, çfarë bën këtu? Ai ishte tronditur nga vizita e saj papritur. Po, ka kaluar pak kohë, a mund të hy? Lidia pyeti me hezitim. Sigurisht teja, zonja Gonzales, na sill pak çaj të lutem. Po, zotë Jerit. U përgjigj shërbyesja e tij dhe nxitoi në kuzhinë, derisa ai e çoi Lidia në dhomën e tij të ndenjës. Në rregull, tani që jemi rehatuar, a mund të më thuash pse je këtu? Të qova që u largove nga qyteti diku pasi u ndam. Çfarë ndodhi? Simoni pyeti akoma i hutuar në këtë takim. Simon, nuk di si ta them këtë, por pasi mbaruam gjërat, kuptova që isha shtatzën. Lidia filloi. Simoni e shikoi reptësirë. Unë linda fëmijën, por nuk dija çfarë të bëja me të. Isha një grua profesioniste në të 40-tat, nuk e imagjinoja kur veten si një nën e cila ishte gjithashtu dërmuese dhe nuk munda ta përballoja, kështu që bëra të vetmen gjë që mund të mendoja. Simoni ishte i habitur. Nëse Lidia do të kishte ardhur tek ai atëherë dhe do t'i thoshte se ishte shtatzën, ata mund të ishin martuar dhe ta kishin pasur atë fëmijë së bashku. Unë isha shumë i dëshpëruar për një fëmijë dhe ajo ishte shtatzën, Simon mendoi në mënyrë mosbesuese. Megjithatë ai doli nga mendja e tij e brendshme duke kujtuar gjithçka që Lidia tha. E vendose fëmijën për birësim. Në cilën agjenci? Kam disa lidhje në atë zonë, unë mund të ndihmoj nëse dëshiron të gjesh fëmijën. Pse nuk më the, mund ta kishë ndihmuar? Simoni nuk mund të pushonte. Nëse fëmia e tij biologjik do të ishte atje, ai do të bënte gjithçka ta gjente atë fëmijë. Joan do t'i pëlqente të kishte dikë. Jo, Simon, ju lutem, Lidia ngriti zërin. Nuk e dhash fëmijën për adoptim, jo zyrtarisht gjithsesi. Ta dhash ty fëmijën, Lidia pranoi. Simoni nuk mund ta besonte. Çfar? Ti po thua se John është vajza ime? Po gënjen. Simoni tha duke filluar të qante. E di që duhet të ta kisha thënë dhe ndoshta gjithçka do të ishte më e lehtë për ty, por vite më vonë mësova se unë vuaja nga depresioni pas lindjes në atë kohë, prandaj e lash fëmijën në verandë dhe u zhduka. Akoma nuk mund ta besoj që e bëra. Ajo qante duke mbajtur një dorë që dridhe mbi kokë. Simon ishte akoma i tronditur, por ai mund të shihte gjashmërinë midis Lidjes dhe John. Ky nuk ishte as pak lem i keq, megjithatë ai nuk ishte i sigurt se çfarë donte Lidja. Në rregull, të besoj, do të testohemi sigurisht, por më rëndësishmja, çfarë po bëni ju tani këtu? Pyeti ai seriozisht. Dua ta rikthej në jetën Simon. Dua ta takoj, dua të jem nëna e saj nëse është e mundur. Por ka diçka tjetër. Ajo filloi, por e ndaloi. Ajo që po kërkon në shumë tashmë, por çfarë tjetër doni? Ai pyeti në dyshime. Unë dua që ne të krijojmë një lidhje. Ne jemi në të 50-tat, Simon. Nuk dua të jem më vetëm. Mos më keq kupto. Unë ende dua të jem një grua në karrierë, por nëse ka ndonjë shans mund të kem një familje. Lidia rrëfeu emocionalisht. Simon nuk mendoi se mund të befasohej më tej pasi zbuloi se vajza John ishte vajza e tij biologjike, por tani Lidia po i ofronte atë që ai kishte kërkuar me dëshpërim 12 vjet më parë. Ai nuk dinte çfarë të thoshte kur ai foli përsëri. E di që kjo është shumë për të kërkuar, por dua që ju ta konsideroni. Ne mund të jemi bashkë dhe të vazhdojmë të rrisim John në një familje të lumtur, por nëse ju nuk dëshironi, unë do të shkoj në gjykatë për të rimarr vajzën time. Lidia pranoi pa pritmas. Kam prova se isha e sëmur mendërisht kur e lashte avokatët e mi thanë se mund të fitoja kujdestarinë e saj. Simoni e ndërpreu me një të qeshur të ashpër. Ai e dinte se kishte një kleçk. Si guxon të hysh në shtëpinë time dhe të kërkosh një gjë të tillë?
nuk është as kërkes, është kërcënim. Do të të lija të atakosh pa problem, por a mendon vërtet se mund të fitosh një gjyq pas 12 vitesh praktisje? Nuk e di çfarë avokati ke, por ai është sharlatan. Simon, qetëso, mos fol kështu, ajo vajzë është vajza ime. Lidia bërtiti. Mendoj se ti harron që sa po më the se është edhe imja. Tani dil nga shtëpia ime para se të telefonoj policinë, dhe mos guxo të na afrohesh përsëri. Simon bërtiti dhe tregoj me kisht nga dera e përparme. Lidia e pa me ina dhe u largua. Simoni ul përsëri në dhomën e ndenjes dhe u përpoq të qetësohej. Pavarësisht zemërimit të tij, ai e dinte se gjërat nuk mund të përfundonin kështu. Lidia është nëna e John. Ajo do të donte ta takonte. Simon nuk donte të shkonte në gjykatë dhe të shikonte John të vuante, kështu që vendosi të thërriste terapistin e tij për këshilla. Doktor Levi e inkurajoi atë që të rregullonte gjërat me Lidian për John. Vajza juaj meriton ta njohë atë dhe të keni një marrëdhënie. Duhet të qetësoheni përpara se gjërat të përshkallëzohen mes jush, doktori tha. Doktori kishte të drejtë, kështu që Simon e thiri Lidian dhe i kërkoi falje për shpërthimin e tij. Lidia gjithashtu i vinte keq për keq kuptimin në shtëpi. Ata folën për disa orë dhe randu akord që t'i bëjnë gjërat ngadalë. Do të prezantonin Lidian me John kur vajza e re të ishte gati. Për unë dhe ti nuk do të jemi bashkë, do bashkëprindërojmë dhe asgjë tjetër. Lufta jonë sot më tregoi se nuk mund të punonim kurrë si çift. Është më mirë të mos provojmë përsëri. Familjet vijnë në të gjitha llojet e formave, Lidia, ne nuk duhet të jemi tradicional për ta zgjidhur atë, Simoni deklaroi. Lidia donte të debatonte, por e pranoi. Pasi bërë një test ADN-s, ata konfirmuar se ishin të dy prindërit biologjik të John, dhe Simon gjeti kohë për t'i shpjeguar gjithçka vajzës së tij. Pavarësisht se pyeti për nënën e saj për vite me radhë, John fillimisht hezitoi, por ata punuan me doktor Levin për të kaluar në këtë normale të re së bashku. Në fund, Simoni dhe Lidia u bën bashkë prindër të mirë dhe Joan u rrit për të bërë një profesioniste edhe më e mirë. Vite më vonë, Simoni mësoi se bëri gjën e duhur. Johnny tha diçka në ditën e saj të dasmes që ai nuk do ta harronte kurrë. Nuk të falenderova kurrë atëherë, babi. Duhet të ketë qenë e vështirë për ty të mësoje atë të vërtetë të çmendur atëherë. Ti ndoshta nuk doje të kishe të bëje fare me nënën time kur ajo të surprizoi, por ti e dije që unë doja ta takoja dhe bëri të funksiononte edhe kur kisha frikë. Faleminderit, Joani tha atij. Ti je vajza ime. Qëllimi im i vetëm pasi ti erdhe në jetën time ishte të të bëja të lumtur. Ajo përgjigj me lodh dhe shoqëroi në altar, duke shpresuar që burri i saj i ardhshëm të kishte të njëjtin synim në mendje.